Përshëndetje nderuar teleshikues të televizionit Channel 1, jemi së bashku në këtë puntatë të radhës të Makingg ku do të flasim sot për një film amerikan të vitit 2009 që flet për jetën personale dhe biografinë e sportistit të njohur Michelle Oher, si dhe pjesë nga ngjarjet dramatike të jetës së tij. Ky film është shkruar dhe drejtuar nga regjizori John Lee Hamrock dhe është bazuar në librin The Blind Side të vitit 2006. Për sa i përket box office-it, ka pasur një fitim shumë të madh, $100 milion. Filmi u prit mirë nga kritikët të cilët vlerësuan punën e aktores së njohur Sandra Bullock. Sandra Bullock fitoi çmimin si aktoreja më e mirë si dhe Globe Award. Filmi gjithashtu mori një nominim për sa i përket Academy Award për fotografinë më të mirë. Ne tani do ndjekim trailerin e filmit dhe rikthehemi në studio. Sean Jr., you clean this room up before you come downstairs, you hear me? Okay, big smile. Chewy family. Let me get it, y'all. Everyone thank your mother for driving to the store and getting this. Thank you, Mom. Thank you, Mama. He's been enrolled in 7 different institutions, including a gap of 18 months around the age of 10, when he apparently didn't attend school at all. I tell you, most kids with his background wouldn't come within 200 miles of this place. Class, this is Mike Orr, and he's new here, so I expect you all to make him feel welcome. Hi. Smile at him. It lets them know you're their friend. I'm Sean. Who is that, SJ? Big Mike. What is he wearing? It's below freezing. Do you have any place to stay tonight? Don't you dare lie to me. Come on. Was this a bad idea? What's the big deal? It's just for one night. It is just for one night, right? Find some time to figure out another bedroom for you. This is mine? Yes, sir. Never had one before. What, a room to yourself? A bed. It's already nice what you're doing, but don't be surprised if one day you wake up and he gone. Michael was here. Last night. Tell him to sleep with one eye open. You threatened my son. You threatened me. Michael's grades have improved enough that he can go out for spring football in March. 1, 2, 3. This team is your family, Michael. When you look at him, you think of me, how you have my back. Are you going to protect the family, Michael? Yes, ma'am. SJ, you're going to want to get this. Who's the big guy eating with your little brother? It's his big brother. I think what you're doing is so great. Sandra Bullock. Hey, you're changing that boy's life. No. He's changing mine. The Blind Side. Siç u njohëm dhe me trailerin e këtij filmit, historia e këtij filmit është bazuar në një histori të vërtetë, bën fjalë për aktoren Leg An dhe Sin Tur, të cilët marrin në shtëpinë e tyre një djalosh afrikano-amerikan të pastre. Historia e Michelle Oher, një djalë i pastre dhe i traumatizuar, i cili u bë lojtar i një futbolli amerikan me ndihmën e një gruaje të dashur të familjes së tij. Një film i drejtuar nga John Lee Hamrock, skenarist është sërish John Lee Hamrock dhe Michelle Lewis, marrin pjesë aktorë si Sandra Bullock, Tim McGraw dhe Quint Aron. Ne tani do të ndjekim intervistat e aktorëve që marrin pjesë në këtë film, si dhe gjithë stafi teknik i këtij filmi, dhe rikthehemi në studio. Well, this is basically the neighborhood where I grew up. You know, as a kid, man, so many memories, childhood, teenager, on up till, you know, even today. A lot of it's changed, but a lot of it stayed the same. The process of finding Quentin to play the role of Michael Orr was a needle in the haystack situation. We started a nationwide search, going to a lot of big cities and hiring local casting directors to find someone that would, you know, meet the qualifications we needed, both physically and kind of spiritually, for lack of a better word. We needed a gentle giant. When you first read the screenplay, you're like, this is a wonderful screenplay, wonderful story. Who's going to play Michael Orr? Because it's a very unique situation for someone of that size and athletic ability, and they need to act. So I think one of the
best things that happened to us was when we found Quentin. Quentin been through this thing. He was homeless. He had nothing. You know, they were just up in one room. This is basically the room where we used to live at. Me, my mom's, and my brother. You know, it's set up a little differently now because this was like a couple years ago and everything. But basically, this bed right here, the hospital bed, this was my mom's bed. It was up against this wall. Then you had 2 twin beds right here where me and my brother slept. I mean, we made do with what we had, and you know, it's been a blessing. Oh, man. What's going on, man? You smell good. Thank you, thank you. Quentin here. He's actually, he's responsible for saving one of my shows. Actually, a few of my shows. Great singer, great actor. How you doing? He had a love for it, and I will tell you that I was only a boost to the love that he had. He had more of a love for it than I probably had plays, which is why he's there where he is now. Quentin was getting into acting, you know, in early teens. You know, well, Quentin used to always act. He used to play little plays and do little things around with his brother and everything. But I think he really got serious about it when he got into his late teens. Like he can imitate anybody that he saw on TV, which is when we know he started to develop some type of talent because he would just imitate the people that he was crazy about. Especially people in wrestling, that was one of his favorite things. And singing. Always had a little brush and in front of a mirror singing. Oh, you didn't get him to sing? Oh, you didn't sing at the church over there? Oh, he can sing. Don't think he can't sing. I tell you that. My nephew got talent. He got talent, man. I don't know. I'm shy about the singing. Like a lot of times I think that's probably why I never really, you know, tried to start a career in singing. Like I love singing, something I love to do, but I didn't really want to be a singer. It was a love for me for the music, just the love of music that I had. But I made up a long time ago in my mind that I wanted to be an actor. Here I come running. People will say, you know, why actor? With your size, you should be a football player. You should be a basketball player. Everybody said you should play football. I'm playing football in the movie now, so. People that's in jails, people who's out doing other things illegal, and he didn't do none of that. He had his mother behind him, also family, to steer him on the right path, and he kept that going. So I think it's good that he pursued acting and not to be, you know, doing anything illegal or nothing like that. The transformation of where he is now and where he started from has been really rewarding for us that know him and have known him since early on, to see this, not just a transformation as an actor, but as a human being. I think a lot of kids from urban areas kind of gird themselves for the street. They wear their toughness, and it's impossible or difficult for them to lose that toughness because it's there. It's survival instinct, and I get it. And you know, whether it's the way they walk, the way they carry themselves, whatever. The thing about Quentin was when he came in the door, your first instinct was to hug him, and he was the only one that I felt that about, really. After the audition, I mean, they were in tears, literally, and I was like, from that point, I was like, wow. When I told my mother that, she was like, this is your film. You have it already, don't even worry about it. 2 weeks later, I get called to fly out to LA, and that was my first time on a plane, so I'm flying out to LA to meet the director for the film. And he reached in his pocket and he said, I know this is the longest of long shots, me getting this thing. So I've been doing, you know, to pay the bills, I've been doing security work. And he reached in his card, in his wallet, took out a card that was his, you know, security job card, saying, if you guys need any security, please keep me in mind because I could use it. And I took it and I said, well, thanks, Quentin. I appreciate that, and I'll keep you in mind. I mean, inside my heart was kind of breaking, but it was also breaking joyfully because I knew that he was going to be the guy and that we were going to change his life. And it was a pretty spectacular secret to have. My mother was disabled for a long time. My brother was still in school, so I was the breadwinner of the family. Like, they had checks that came in on the first of the month, but we still, once the bills were out of the way, we still needed to eat. So basically, this was one of the ways I did it, working here Thursday nights and Fridays and some nights. We had mutual interests. He was interested in acting. I was interested in acting. He was interested in security. I ran a security company. When I heard he was getting a movie deal, I was
I was ecstatic for him, actually, and I was looking forward to seeing him on film. I couldn't believe it, man. I'm telling you. I told him we was going to do an Entourage here in New York. Like they got on Showtime or HBO, that Entourage show. He's going to have to get one of those. He was set on being an actor, and from the first time I told him, he told me what he was planning to do, and he followed through with it. Do I get kudos? No. So much faster on film. At the time when we first went through the whole process and everything, my mother was with me, but she's no longer with us now. She passed back in September. At that point, just knowing the part was mine, the role was mine, I figured she had something to do with it. Yeah, that was very tragic because it was unexpected at that time. So it hit the family hard, and we still are dealing with it in our own way, the best we can, because, you know, even though she's gone, she's not forgotten. Yeah, when his mom passed, it was just like a big shock to the family, you know, big heartbreak and everything. He got his start from his mother. Now, she was the force behind him. So we can't take credit for that. She was the force behind him. But, you know, we all, you know, right now, knowing that, but since she's not here, so we always try to give him a helping hand and give him a push. This is our company, Alcon Entertainment's 17th movie. And in those 17 movies over the last decade, I have never seen an actor, not one, more committed or devoted to the role they were playing than Quentin has been to playing the role of Michael Oher. He has grown so much both physically in terms of his conditioning regimen and how intense it's been to get in the type of extraordinary shape he's in terms of his acting in the film and really getting into the character of Michael Oher. It's been a phenomenal experience for me to watch Quentin grow as a person as he's playing this role. Tell me just one thing I should know about you, just one. I don't like to be called Big Mike. Okay. Tell you what, from now on, to me you're Michael, okay? Well, I pretty much knew once I was told that I would get the part that I was going to automatically have to train because I wasn't in any kind of shape. So we designed a regime for him to come down and to be a part of Southern living, and in particular, we got him involved with the Georgia Tech football program. Ernie. When Quentin came here, he was 472 pounds his first day. To get Quentin in shape, basically what we had to do is design a program that was 7 days a week, twice a day. His workouts are basically designed to get his heart rate up, get his metabolism sped up, and get him burning calories. They gave me 7 weeks to lose 75 pounds. All right, baby, let's go. 2, control the weight. He wasn't necessarily taking in an excessive amount of calories. He was eating, you know, Chinese takeout and pizza and, you know, sandwiches from the shop around the corner, but he was eating that and then he was standing still, literally, in his job. So he was probably taking in around 4,000 or 5,000 calories, but what was really doing him in was the fact that he was sedentary. He's pretty much like conditioning me, whipping me into shape and getting me strengthened to look the part of an athlete. He's transformed himself right before our eyes. It's amazing from the first time you meet him, and he's got to get in shape, he's got to lose a certain amount of weight and really become Michael Oher, and he's really done that, and he's done it with a smile on his face. We are right at what, June 1st, June 2nd, and you weighed in at? 372. Yay! 100 pounds lighter. Yeah, so we're 100 pounds down. It's remarkable. Quentin's story is about as good as Michael's story on where he came from, and to see someone come in, fight for a role, physically how he had to transform himself, emotionally what he had to go through. The learning curve was very short, and he, I honestly don't know how he did what he did. I think Quentin brings such an innocence to the world of acting and to the screen that, yeah, he really just captures Michael Oher's spirit in a look, in a simple look. You know, he's done more scenes in one movie than I've done in my whole career. You know, watch him grow and watch him learn from old pros like myself.
he's just a pleasure, and he brings something to the screen in dailies that's just so perfect for this film. The heart and the soul and the gentleness of the kindness that he has in his eyes and his face. It's just, it is this movie. He's a real spiritual guy, so I don't think he'll have any problems. You know, he trusts in God. He's a good guy. Things are gonna come to him. Good things happen to good people. So, you know, his future's gonna be bright. He's gonna be all right. We're gonna be there. Matter of fact, I'll probably go see it 2-3 times. You know? I always call him my big teddy bear, so he always gonna be my baby because I was there from day one and I'm still here. There's nothing I wouldn't do for him. You know, he know that. And so I'm so proud of him. He's magnificent. I mean, people are going to be blown away, obviously, because no one knows Quentin, but when they see his performance in the film, I defy anyone to leave this theater without a big smile on their face and a tear in their eye. I think it'd be a big boost, not only for him, but for the neighborhood, and that it inspire others, especially our youth that's coming along, that, you know, if you do the right thing, eventually it'll pay off for you. You know, today we have so many of our kids that are giving up on life, and if you stick your nose to the grind and you really stick it out and you wait for good things to happen, good things to come your way. And you have to have faith. Since I've been back, everybody greeted and reacted to me with open arms. Like, everybody's like, oh man, I'm proud of you. Wow, you look great. You look, because I was like probably like a half an inch shorter and wider. Now I'm like taller and slimmer. And everybody's like, oh my goodness, you look amazing. What did you do? We sent you away a whole person. You come back half gone. It's a pretty amazing feeling. In his stillness, there is so much passion to do better and so much love. I'm shocked that they found someone who could exude that, someone who honestly had that kind of sincerity and sweetness. Jemi pranë në rubrikën e të ftuarit të mbrëmjes. Si ftuari mbrëmjes së sotme është regjisori Elton BAXHAKU. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur në studio. Elton, pasi u diplomuat për shkencat politike tek regjizura, diçka shumë ndryshe. Si lindi ky pasion për regjin? Është vërtet, unë kam bërë shkenca politike, ishte një, do të thënë, zgjedhje që bëra në fillim për pas më shumë një vëzhgim më të gjerë, do të thënë, dash mbi shoqërinë, dash mbi politikën ose do të thënë gjërat e politikës. Dhe mbasi mbarova, do të thënë, këtë shkollë ose këtë deg, bashkë me disa miqtë e mi, dy miqtë të tjerë, do të thënë, ishim shumë të interesuar për kineman, për shkak sepse ne vinim çdo të enjte, vinim te Marubi, te shkolla e filmit, te Akademia e filmit Marubi, dhe shihnim filmat që jepeshin aty në çdo, edhe që jepen akoma, do të thënë, çdo të enjte. Thjesht e kishim për qef, ishte një gjë ndryshe, bënim diçka që dilnim bashkë dhe vinim shihnim, do të thënë, filma. Aty lindi? Aty, do të thënë, pam që, do të thënë, bukuria e filmit, do të thënë, ajo ndjesia që në fillim është kuptohet është kurioziteti, si i bëjnë këta gjëra, çfarë bëhet këtu me kineman, si është kjo, domethënë kështu. Pa e pasur idenë se çfarë bëhet në Shqipëri fare, do të thënë, pa pasur edhe asnjë lloj kështu, domethënë, drejtimi për këtë. Aty duke parë, domethënë, filmat, edhe ne ndërkohë edhe u diplomuam, edhe ishte kështu që tham, okay, çfarë do bëjmë? Do të thënë, do zgjedhim bëjmë një lloj karriere, domethënë kështu në zyrë apo jo, se me shkenca politike ose juridike, domethënë, pretendon se pak a shumë, domethënë, ky drejtim është, kapësh një zyrë apo një gjë, domethënë, punë aty. Dhe nga krau tjetër ishte ky opsioni që nuk ishte tamam i hapur, po ne thjesht po e mendonim, domethënë që, okay, nuk kishim lidhje me kineman, nuk dinim asgjë për kineman, ishim thjesht kështu, domethënë, të etur për ditur, domethënë. Edhe pam pastaj Marubin si opsion shumë të mirë për të futur edhe për të futur kësaj lloji karriere. Të them drejtën, domethënë, nuk është se unë personalisht nuk është se jam nis me një pasion shumë të madh, po thjesht jam nis nga kurioziteti, them, tamam, ajo që më mbajti gjithkohës e më shtyi, është thjesht doja të dija më shumë. Mbase nuk do bëhesha regjisor, mbase nuk do bëja filma, mbase nuk do bëja asnjë gjë, po ama kurioziteti për të parë, domethënë, çfarë ndodh mbas kamerave, siç është titulli që është Making of, domethënë Making of tregojnë gjithmonë atë që është pas kamerave. Dhe më pas filluat. Dhe pastaj mbas, do të thënë, kësaj ram dakord ose domethënë ishim të trenë në një mendje që tham, okay,
atëherë do të thënë nëse do i futemi të tre, që mbase mund të bëjmë edhe një gjë më mbrapa, domethënë të kemi një grup, të kemi domethënë një lloj fryme, pak a shumë që se ideja ishte të bënim filma tamam, domethënë dhe kjo është ideja akoma, domethënë që vazhdojmë të bëjmë filma. Aty domethënë u futëm, fillimisht ishte shumë e çuditshme, nuk kishim asnjë lloj ideje, domethënë çfarë bësh, as nga ndriçimi, as nga kamera, as këto gjëra që sot i dim edhe si më thoni i praktikojmë për ditë, po fillimi ishte kështu, wow, domethënë çfarë bëhet, dhe rreth ku janë kamerat, jo montazhi, jo dy plane si bashkohen bashkë, domethënë fillojmë nga gjërat më bazike, domethënë fare aty ku që nuk kishim fare domethënë një ori. Edhe pastaj aty ndodh magjia, të drejtën. Sepse ti e shef që në fillim domethënë që kur domethënë që janë dhe rregullat e domethënë kinemas, pastaj më vonë, që merr një plan të njeriu me një tjetër, domethënë edhe pastaj ato të tak bëjnë kinema. Edhe kjo është si ka mundësi, unë me një bashkim ose me një veprim kaq të vogël dhe kaq jashtë, domethënë ka shumë teknik në një farë kuptimi, domethënë ti ke mundësinë të bësh art. Dhe kjo pastaj është ajo që na mbajti dhe na shtyu përpara, domethënë gradualisht duke mësuar teknikën dhe duke mësuar edhe një gjë shumë të mirë që është teknikën për të nxjerrë vetes atë që ti do të thuash. Sepse unë besoj fort që në farë kuptimi ai që do të bëj film ose ai që duhet bëj film është ai person që ka diçka për të thënë. Nëse nuk ke diçka për të thënë, atëherë nuk ja vlen mundimi, sepse është një rrugë shumë e mundimshme. Ç'do të thotë për Eltonin ti je regjisor? Do të thënë, unë vetes i kam thënë gjithmonë regjisorët që ditën e parë që jam futur në shkollë, vetëm për një arsye, jo se isha regjisor, jo se jam regjisor, po thjesht sepse dua të bëhem. Edhe kam përshtypjen që rruga e drejt të qenurit regjisor është gjithmonë që duhet bëhesh. Do të thënë ti në çdo hap që hedh, në çdo, mund të them gati në çdo plan që bën, në çdo batut që hedh ose në çdo gjë që shkrua, kam përshtypjen që ti rikonfirmon edhe një herë që nuk je regjisor, po do të bëhesh. Nuk besoj që si më thënë gjatë jetës tënde domethënë mund të quhesh realisht domethënë regjisor në kuptimin e mirëfill fjalës, pra që të bësh në një farë kuptimin filmat e tu, jo unë si emër, po filmat e mi domethënë të ngelen në historinë paktën të Shqipërisë. Mendoj që regjisor besoj që është ai që domethënë do quhet pasi të ketë vdekur, domethënë dhe nëse ka lënë gjë domethënë nga filmat e vet, nëse filmat e vet kanë lënë në memorien e një kombi apo ndaç edhe të botës pastaj, po që ai që ka lënë në memorien e njerëzve domethënë të sidomos të vendit vet, sepse filmat përgjithsisht ne prandaj bëjmë, domethënë që domethënë kemi një shqetësim me këtë vendin ose me një fenomen apo gjë. Dhe ja tregojmë njerëzve tanë, se ata janë të parët për neve. Kush është regjizori juaj preferuar? Domethënë unë vërtet kam shumë. Është fillimisht manitesh domethënë nga disa regjisorë dhe dashurohesh domethënë mas disa domethënë kështu në specifikisht, por që të them të drejtën domethënë unë kam shumë, po për arsye shumë të ndryshme. Domethënë, nëse do thoja për shembull që kam një dashuri shumë të madhe për Hitchcock, sepse është njeriu që më ka mësuar në një farë kuptimi, domethënë të kthej atë që është në fjalë, ta kthesh vizualisht në imazh, ta përkthesh atë që thuhet domethënë me gojë, me tekst, me letërsi, dhe atë thjesht ta eliminosh letërsinë në atë farë kuptimi dhe ta nxjerrësh si imazh. E ti të flasësh me gjuhën e imazhit. Për këtë, si më thënë, dashuroj shumë Hitchcockun. Përveç elementeve të tjerë që ka ai, suspanca, intriga, domethënë gjitha këto. Ka të tjerë plot, për shembull, ka fantazi të shtuar, për shembull, në gjejtë e Fellini. Që më ka mësuar, domethënë të jem i lirë dhe të shpreh veten time në maksimum, mbas edhe ta egzagjeroj dhe ta çoj deri aty ku nuk, domethënë deri sa të thyen kufit. Sepse ai është personin që më ka mësuar që kufi nuk ka. Domethënë është regjizori që më ka mësuar që në kinema, domethënë kinemaja është aq e re sa ti mund të bësh çfarë duash, domethënë ti mund të nxjerrësh akoma më shumë nga kinemaja. Domethënë po flasim për 100 vjet, 100 ca vjet histori, kështu që është art relativisht shumë i ri domethënë. Pastaj është Bergman, i cili domethënë më ka mësuar në një farë kuptimi domethënë atmosferën e filmit.
bukurinë e planit, bukurinë e kamerës, bukurinë e imazhit, domethënë të nxjerrësh të rish me imazhin dhe të përkëndellesh në një farë kuptimi me atë film që bën, domethënë të jesh kaq i dashuruar sa atë film ta nxjerrësh kaq të bukur dhe kaq precise dhe kaq të bërë mirë, domethënë që ti thua kjo është vepra ime, kjo është dashuria ime, kështu që unë këtë do të bëj. Janë të shumt, nuk mund të pastaj ka tjerë, për shembull, unë jam edhe shumë fan për një arsye tjetër, për shembull, jam shumë fan i regjisorëve neorealist italian. Është një periudhë për shembull e kinemas italiane e cila ka marrë dhe ka futur të gjithë historinë dhe të gjithë fenomenit e Italisë i ka futur brenda kinema. Dhe duke i marrë, dhe duke i qëmtuar, dhe duke i kritikuar, dhe duke dhënë ata mendimet e tyre si regjisor, domethënë për vendin e tyre, në mënyrë komike, në mënyrë dramatike, domethënë kanë zgjedhur format e tyre dhe kjo për mua për shembull ka qenë një nga, unë këtë e zgjodha edhe si temë diplome, sepse më interesonte shumë duke krahasuar vendin ton me periudhat që kalojmë neve, domethënë me këtë tranzicionin 20 vjeçar apo këto vitet po themi, kështu që nuk merret vesh akoma mirë se çfarë po bëhet, ku po shkojmë. Të njëjtën gjë kanë përjetuar ata në Itali, por realisht ata kanë përkthyer në kinema. Këtë që na mungon, besoj unë, këtu. Dhe prandaj dashuroj këtë lloj, kineasësh. Elton, pse është kaq e vështirë në Shqipëri, në kinemat tona, të gjesh fonde për realizimin e filmave? Këtë gjë e kemi në gjithë botën, por te ne vjetra më shumë. Kjo është një pyetje në fakt që vjen shpesh, të them drejtën. Domethënë gjithmonë ne na pyesin edhe njerëz, domethënë që rreth shoqërore që këto pse s'bëni film ju, pse bëjmë një film gjatë, bëjmë një gjë kështu. Ndërkohë që duhet kuptuar një gjë, domethënë të bësh kinema është vërtet shumë e vështirë. Po jo s'është e pamundur, kuptohet. Domethënë gjithë vendet bëjnë edhe ne po përpiqemi të bëjmë. Fondet, domethënë në Shqipëri janë shumë të pakta për shkak sepse domethënë vëmendja është shumë e pakët, besoj unë. Nuk është thjesht domethënë faj dikujt apo i dikujt tjetër apo një formë tjetër, por kinemaja do vëmendje fillimisht. Dhe unë besoj që është prishur një zinxhir shumë i rëndësishëm në kinema në vendin tonë. Sepse kinemaja nuk nis, domethënë thjesht nuk nis nga shfaqja në publik. Kinemaja nis që nga skenari, domethënë të kesh një skenarist të mirëfillt për kinema, jo skenarist letërsie, jo shkrimtar, domethënë, po skenarist i cili di të bëj filma, domethënë pra di të shkruaj për filmin, të kesh regjisor të mirë që din të transmetojnë në publik, domethënë, të kenë një vizion, të kenë një lloj, domethënë, një lloj edhe meraku që të bëjnë një film. Pastaj duhet të kesh një industri të tërë që ta mbështesë të gjithë këtë dashuri, të gjithë këtë vullnet, duhet mbështetur nga industria, që do thotë do shumë para, do shumë organizim, sidomos do shumë organizim. Shumë staf. Dhe besoj pastaj pjesa tjetër që është prishur është raporti i publikut me kineman shqiptare. Do thotë që ne kemi reagime gjithkohës që filmat e dash të fundit apo se nuk do të përmendem po përgjithsisht filmat e 20 viteve të fundit, do të thënë kushdo nga dash nga brezi jon, dash nga brezi më pak, thonë Shqipja nuk e dëgjoj dot, domethënë nuk e di pse nuk vjen mirë, domethënë fjala në kinema, domethënë ka një shkëputje shumë të madhe, pra gjithë ky zinxhir që sapo përmenda unë që lidhet me kineman dhe shkon deri tek publiku, do të thënë unë besoj që ky është i gjithë i kputur. Pra, të gjitha këto hallkat janë gjithë të kputura. Dhe kur vjen puna që pyetet pse nuk bëhen filma, nuk është më thjesht për çështje fondesh. Është çështje që ka shumë faktor që është një zinxhir i tërë që është kputur. Dhe sigurisht pastaj fondet mungojnë, kjo unë dua të them që fondet ka, fondet mungojnë edhe ka për të munguar dhe besoj që do mungojnë, sepse në kinema gjithmonë nuk ka fonde. Në është përgjithsisht fjala jonë nuk ka fonde, edhe kur ka çik më shumë. Megjithatë, vende tjera kanë dëshmuar që kinemaja nuk bëhet me fonde, dhe edhe në kinema mund të bëhet edhe me pasion. Kinemaja mund të bëhet me organizim. E vetmja gjë që mund ta shpëtojnë në një farë kuptimi që të bëhen filma, të paktën filma të shkurtër. Do të thënë në Shqipëri është çështje të mbledhurit bashkë, dhe të bërit filmin bashkë, po kjo do një kulturë shumë të fortë pune. Do të thënë do që ta njohësh mirë atë zanat që bën, sepse në fund ditës përveç se është art, do të thënë në pjesën më të madhe të kohës, gati 80% të kohës është zanat. Do të thënë është të dish të bësh, do të thënë dish të përdorësh teknikën, dish të përdorësh
kamerën, po në kuptimin jo teknik fjalë, po dish përdorësh kamerën për treguar një histori, të dish, si më thënë, të trajtosh, të luash me aktorët. Se këtë nuk e tha. Ne kemi problem shumë të madh nga krau tjetër me aktorët. Jo se, domethënë, aktorët tanë unë nuk i vej faj askund. Domethënë asnjë nga aktorët që si më thënë që luan në teatr nuk është i përgatitur aq shumë të luajnë në film. Sepse ne atë shohim dhe njerëzit publiku pak a shumë, domethënë atë sheh që në kinema aty të vjen domethënë një teatralitet shumë i fuqishëm që mezi zbutet. Unë vetë në eksperiencë. Po eksperienca është e tillë. Do të thënë duke qenë se në Shqipëri për shembull ti bën, ne kemi 6-7 filma pak a shumë në 20 vite, ku diun ose pak më shumë se tash nuk jam i saktë domethënë në këtë. Kemi më shumë filma të shkurtër, kjo është e vërtet, që bëhen nga studentët e gjitha këto, po kjo nuk është eksperiencë me film. Pra, aktorët që luajnë, domethënë vinë direkt nga teatri dhe në film. Dhe raporti domethënë i aktorëve me kamerën dhe raporti i aktorëve me regjisorin e filmit është tjetër gjë komplet nga ajo e teatrit. Domethënë teatr, aktori ka përgjegjësinë e vet dhe ai e drejton në fund fare në shfaqjen finale, ai e drejton të gjithë publikun. Ndryshe nga filmi që çdo gjë bëhet regjisori. S'ka, domethënë është një raport me kamerën, është një raport me historinë, është domethënë raporti me regjisorin, domethënë ka tjetër ritëm, ka tjetër formë, është si më thënë tjetër formë, tamam tjetër teknik kjo e të bërit film. E duke thënë këtë realisht domethënë këtu i mungon eksperjenca. Sepse sigurisht një aktor i teatrit është shumë i mirë për të bërë film, po duhet ketë eksperiencën e filmit, pra duhet duhet prodhoj. Dhe në të mungesë prodhimi, sigurisht që pastaj aty do përballesh ne si regjisor, domethënë përgjithsisht përballemi me këtë gjë. Unë vetë kur kam punuar me aktorë të teatrit, se kam punuar me goxha aktorë të teatrit them për eksperiencën që kam deri tani, jam kënaqur kur jemi marrë vesh që fillimisht kemi bërë një marrëveshje që nuk do luajmë teatr. Pra, unë kam fituar besimin atyre njerëzve që do t'i gjykoja deri në atë pikë se do thotë që të heqim teatralitetin. Dhe pastaj mbi këtë do ndërtonin. Se deri ku do shkonim është, si më thënë, pastaj është çështje tamam artistike, po të bëjmë këtë punën e zanatit, të zhvendosim të gjithë këto gjëra që nuk i përkasin filmit, dhe ne do vazhdojmë me filmin pastaj. Deri ku do mbrim, pastaj është publiku, duhet gjykohet jo nga unë më pastaj, ose nga dikush. Elton, kthehemi pak tek punët tuaja. Puna juaj e parë mbasi mbaruat tek Marubi. Unë kam mbas Marubit, domethënë që kemi bërë diçka tuaj, private diçka. Domethënë aty ne kemi në shkollë në kuptohet ne bëjmë nga një film për çdo vit. Më pas, duke qenë se kjo puna e fiksionit domethënë është akoma shumë e vështirë dhe fondet e siç i tham, domethënë gjërat janë kështu. Unë kam vazhduar me dokumentar. Me trazh shkurtër? Kam bërë goxha dokumentar me metrazh shkurtër që të thotë është një formë e re në fakt që po hyn në Shqipëri, domethënë në përbot është goxha e përhapur, quhen pak a shumë në anglisht i thon web series, që do thënë janë seri të shkurtra, do thënë 5, llogaritet në fakt do thënë nga 3 deri në 10 minuta, do thënë këtë kohë zgjatje kanë, ku duke u nisur që nga projektet apo nga kompanitë apo nga do thënë një interesi i caktuar të disa organizatave ku diun se çfarë, nga këto prodhojnë do thënë një video dokumentar të tillë i cili shpreh domethënë ato shqetësime apo ato angazhime domethënë që kompania apo organizata domethënë kanë marrë përsipër. Unë me këtë si më thënë me këtë lloj stili domethënë jam njohur goxha herët, edhe kam punuar domethënë për Komisionin Evropian, edhe kemi bërë 3 video si më thënë që shprehin pak a shumë një veçancitë e Shqipërisë ose disa veçanësi Shqipërisë, domethënë duke kapur ushqimin, duke kapur artin. Dhe më pastaj, domethënë mbas shkollës, domethënë unë kam bërë 2 dokumentar të gjatë. Tek një nga dokumentarët, domethënë kam bërë pjesën e domethënë edhe të kamerës edhe të montazhit. Ndërkohë që tek i dyti që është për lëvizjen e grurave në Shqipëri kam bërë regjin. Këto janë dokumentarë që pak a shumë domethënë vinë me kërkesë dhe kam përshtypjen që kjo është si më thënë puna që si më thënë na pret tani, domethënë për shkak se situata është e tillë. Por unë në këto punë domethënë kam
jam përpjekur që të paktën atë që kam si njohuri, do të nga shkolla dhe njohuri personale që kam marrë gjatë rrugës edhe gjithçka që di nga teknika, domethënë e të bërit, do të thënë dash fiksion, dash edhe dokumentar, jam përpjekur t'i fus aty që të, do të thënë, punët pastaj mos t'jenë më ne pak a shumë i themi televizive, sepse do të thënë mos t'jenë të rangut reportazh normalisht. Kur thuhet televizive në këtë, si më thënë. Me që jemi tek dokumentaret, ju keni fituar edhe çmimin dokumentare më i mirë? Po, ajo është një punë, në fakt është e veçantë, është nga ato që në fakt mua më pëlqen shumë t'i bëj. Do të thënë, unë bashkë me një kolegën time kemi bërë një dokumentar që ne i themi dokumentar poetik, pak a shumë, është i zhanrit dokumentar poetik, i cili nuk është se ka lidhje direkte të tregoj një historinë e dikujt apo të tregoj historinë e diçkaje, domethënë që është kështu problematike apo direkte. Ky dokumentar është goxha i veçantë për mendimin tim, të paktën, se unë kështu do të gjykoja. Në këtë dokumentar ne tregojmë se si bëhet libri, si bëhet ai lloj objekti, domethënë që ne kemi gjithkohës në dorë dhe që jemi rritur me të, domethënë kemi gjithë ato emocione, domethënë kuptimin, kemi urrëtie, dashuri, domethënë kemi gjitha këto faza ku po ama nuk kemi menduar asnjëherë, ose të paktën unë kam dashur të tregoj, domethënë atë procesin mekanik thjesht të thatë, domethënë se si bëhet ky libër, domethënë. Dhe pastaj në rangun artistik, domethënë këtë dokumentar i kemi bashkangjitur në një farë kuptimi, domethënë zërin e Stefan Mallarmés, është një poet shumë i mirë francez, dhe kemi marrë tekste dhe i kemi vënë në shërbim të imazhit. Pra, nuk kemi bërë atë që zakonisht bëhet, që merret një tekst dhe kthehet në imazh, po unë kam zgjedhur imazhin fillimisht dhe pastaj me ndihmën e një kolegu tim që jeton edhe në Francë, Idlir Azizi, ai është edhe shkrimtar. Me ndihmën e atij kemi gjetur një tekst i cili do t'i përshtatej shumë fort këtij imazhi. Dhe paralelisht në këtë dokumentar tregojmë se si bëhet ky proces, edhe ndërkohë shoqërohet me zërin e Stefan Mallarmés që na tregon në fakt çfarë ose idenë e librit. Pra, merret me konceptin e librit edhe me këtë përplasje besoj që kemi arritur në një farë kuptimi që të bëjmë një diçka poetike, se është fjalë e madhe, kuptohet, po që paktën e kemi përpjekur. Dhe është një nga gjërat që unë i kam shumë qef. Do të thënë, ky dokumentar mos lidhet gjë me filmin libër? Po, ai është. I njëjti. Po. Vetëm se keni fituar çmim për dokumentar, jo për filmin. Jo, do të thënë, libër është dokumentar poetik. Do të thënë, libër, do të thënë, ky që sa përshkrova unë, domethënë është dokumentari që quhet Libër. Edhe për këtë kemi marrë çmimin si dokumentari më i mirë, domethënë. Kalojmë pak tek filmat. Filmi Cop njeriu, një film që ju jeni dhe skenarist dhe regjisor. Jam bash skenarist në fakt me dy miq të mi, domethënë me Erliona Çamin edhe Borin Lekën. Kolegë shumë i mirë Borini, sepse Borini tash sapo është diplomuar edhe ka bërë një master për skenar. Është një faqe ndërpres, është një punë e vështirë ti je dhe regjisor dhe skenarist? Është sepse ka një gjë në fakt, do të them të drejtën, ti nga që e shkruan që nga fillimi, domethënë çdo hap, çdo gjë, domethënë nuk shkëputesh dot. Dhe të duket sikur kushdo që të jep për shembull një ndihmë apo një dorë apo sikur të shikoj se kjo nuk më duket mirë tamam si skenë, domethënë kështu, ti aty prekesh shumë shpejt, domethënë thua, jo, mos ta prek atë se jo, se është e imja, është diçka që dhe un kam hequr keq, të them të drejtën, domethënë derisa e lçova, domethënë veten, dhe më kanë ndihmuar shumë dy kolegët e mi, sepse më jepnin një këndvështrime shumë të, domethënë shumë të forta, shumë të serta, po unë i kuptoja që ishin tamam miqësore, domethënë, sepse atë atmosferë kishim, domethënë. Dhe çfarë tematike ka ky film? Realisht, domethënë, ky film tregon në një farë kuptimi, domethënë, krejt një gjë personale time, që ishte shqetësimi im prej shumë vitesh. Për shkak sepse unë mendoj në një farë kuptimi që në Shqipëri, dhe këtë e them pa rezerva, domethënë njeriu është detyruar të bëjë ca gjëra që në kushte të lira nuk do t'i bënte. Pra, do të detyrohet të bëj lloj-lloj marrëveshjesh, të bëj lloj-lloj kompromisi, për shkak sepse, siç e themi domethënë popullorisht, domethënë për të siguruar bukën e gojës ose bukën e kalamojve që thuhet, domethënë zakonisht.
Dhe domethënë të jesh në këtë grad, domethënë të nivelit, si më thënë, të mbijetesës, të jetosh gjithkohës në mbijetesë. Sot mbijetoj, por nesër nuk i dihet, domethënë, po duhet të kapë edhe një punë, po të bëj edhe këtë, të bëj edhe atë. Dhe në këtë lloj grade, në këtë gjendje, domethënë njeriu është i gatshëm të bëjë çfarë do lloj kompromisi. Domethënë është i hapur, domethënë drejt, si më thënë, një korrupsioni shpirtëror. Dhe personazhi kryesor, domethënë që kam në film është pikërisht ky tipi që është njëri krejt i thjesht, domethënë pa shumë, po themi, shkollim edhe pa shumë kështu, punon taksigji pa licencë, domethënë është krejt ilegal, domethënë në një farë kuptimi, domethënë kështu. Dhe për shkak se nëna e tij, domethënë është smur dhe ka nevojë për ilaçe, ky ka bërë disa kompromise në jetë, cilën pastaj zhvillohen domethënë në film. Dhe një 2-3 domethënë kompromise të tjera domethënë që shfaqen aty sa për të dhënë idenë domethënë që kisha unë. Dhe por ama në fund ditës ai nuk është se është njeri i keq, dhe kur i jepet rasti që të shpëtojë domethënë një vajzë e cila gjendet domethënë në rrezik që e ka ky domethënë në taksi, ai e bën. Është një veprim që shumë njerëz nuk do e kishin bërë, domethënë, po ky karakter domethënë e bën. Pra që në një farë kuptimi, sido që të jetë domethënë, unë një fije shpresë e kam domethënë, edhe pse domethënë është shumë dark, është shumë e zezë domethënë si qasje apo si kënd vështrim. Por që mendoj që një fije dritë besoj që do jetë në fund. E filmi këtë trajton, domethënë merr gjithkohës, përgjithsisht ky film është si më thënë karakteri, pra vetëm me këtë merrem, domethënë merrem gjithkohës me këtë karakter. Filma të tjerë që ju jeni marrë? Filma të tjerë po brenda shkollës domethënë kemi bërë, kam pasur në një histori të e frymzuar nga një studio pikture, ku po kaloja një ditë domethënë aty dhe pash thjesht një piktore që ishte në studion e vet, domethënë e rrethuar me kuadra. Duke pikturonte domethënë krejt në botën e vet, domethënë dhe kuptohet ajo, si më thënë, tash duke e parë nga ana skenike, kuptohet ajo ishte komplet e rrethuar me piktura, që të thotë dhe vizualisht ai jep idenë domethënë që është domethënë në botën e vet. Edhe ky film i frymzuar nga kjo, që ka një histori krejt tjetër, është që është pak kështu histori simbolike. Është një vajzë që shkon për të blerë një pikturë, krejt thjesht për shtëpinë e vet domethënë aty, dhe normalisht kur e blen këtë pikturën, ajo e blen bashkë me piktorin, domethënë është më shumë kështu teorike si gjë. Dhe pastaj vizualisht domethënë piktori e ndjek domethënë nga mbrapa, dhe kjo ka si më thënë një eksperiencë shumë, si më thënë kështu, gati epshore domethënë me piktorin domethënë, edhe që përfundon që në fund ditës domethënë ne zbulojmë që kjo ishte thjesht në mendjen e saj domethënë. Elton, diçka të re që ke menduar të bësh më pas? Diçka që menduar në një film, do një dokumentar të ri? Ideja është, unë kam domethënë po punoj aktualisht domethënë me një projekt të Saidit. Edhe ata po bëjnë një video promocion pak a shumë një dokumentar të shkurtër, domethënë që tregojnë pak a shumë historinë e zhvillimit si më thënë të tregut teknologjik në Shqipëri. Ata kanë ndihmuar domethënë për një gjë, dhe tani po bëjnë një tip, po themi domethënë po tregojnë të historinë se çfarë ka ndodhur domethënë me ICT-n, thonë ato. Ndërkohë punë të tjera domethënë janë në vazhdim, domethënë që janë dokumentarë në një farë kuptimi ne i themi të porositur, sepse kjo është domethënë këtu jemi. Unë bashkë me kolegën time domethënë po kemi 2 dokumentarë të cilët i kemi nisur, edhe janë projekte pak më afatgjat. Janë po të rangut, si më thënë, ose po përpiqemi të bëjmë të rangut poetik. Njëri është shumë interesant, i cili unë kam vënë vërtet zemrën aty, është historia e 8 muzikantëve në Shqipëri që merren me fizharmonik. Dhe këta e kanë nisur këtë punë që fëmijë, dhe sot do të thënë fal edhe një pedagog të tyre që po që i ndjek edhe si më thënë i motivon. Ata do të thënë kanë formuar grupin për 8 muzikantëve, është Albanian Accordions, dhe po shprehin një gjë të veçantë në Shqipëri, prandaj jam shumë interesuar me këtë, sepse ata shprehin në fund të ditës historia e tyre tregon që në Shqipëri mund të bëhet. Pra, do të thënë edhe pse do të thënë është një rangu të muzikës ku do të thënë pagesat edhe kushtet janë shumë të këqija, ata
po ja dalin, do të thënë, janë djemë, do të thënë, që e kanë nisur në Elbasan shkollën, do të thënë të shkolla e muzikës e Elbasanit, dhe pastaj me shumë përpjekje kanë arritur që sot, do të thënë, 2 prej atyre dhe tjerët pastaj të vinë në vite, do të thënë janë diplomuar, kanë bërë dhe masterin për këtë punë, që janë të gatshëm që këtë eksperiencën e tyre t'ja japin dhe të tjerëve. Dhe kjo është një histori që mua më pëlqen shumë, sepse raporti që kanë ata me njëri tjetrin dhe mënyra se si, domethënë si e kanë mbajtur njëri tjetrin dhe kanë ardhur deri këtu, që mund të quhet një histori suksesi në një farë kuptimi. Është krejt i veçantë dhe unë, si më thënë, është një gjë që të doja ta kisha pas dhe unë. Do të thënë, prandaj jam shumë, si më thënë, i dhënë pas asaj historie. I dyti është një dokumentar që ne, si thash më parë, është tamam i rangut poetik, në vazhdimsi të libër. Ne kemi një projekt paka shumë që duam të bëjmë 3 të tillë, do të thënë si libër, po ashtu. I dyti do jetë me imazhe të trenit. Tekstin akoma nuk e kemi vendosur, si gjithmonë do ta vendosim mbrapa, por që kemi një ide, domethënë atë, këtë nuk e zbuloj sepse është akoma në proces, domethënë e sipër. Ndërkohë, pastaj kuptohet projekte të tjera, domethënë me Sorosin kemi një projekt, domethënë që kemi fituar një projekt për të bërë po prapë një dokumentar të shkurtër. Ata kanë një program që e kanë hapur tani, quhet Rrath, më fal, ka qenë dhe vjet, domethënë dhe e kanë ripërsëritur si vjet. Aty po kemi fituar domethënë një projekt ku do bëjmë, në fakt kjo është shumë interesante sepse ne do thënë aty aplikon me skenar. Pra, do thënë ishim shumë të lirë të zgjidhnim do thënë një problematik apo një shqetësim do thënë që na shqetësonte neve dhe të aplikonim aty dhe ata të sigurojnë do thënë në një farë mënyrë produksionin e kësaj videoje. Dhe tema e kësaj në fakt jemi çik kështu dramatik, por që normalisht domethënë po tregojmë pjesët, si më thënë, më të vështira të jetuarit në Tiranë. Domethënë qoftë nga ana ambientit, qoftë nga ana trafikut, qoftë nga ana, domethënë, edhe kjo është zhanri dokumentar, po që domethënë ne jemi shumë, si më thënë, kështu të përfshirë në të. Në një farë kuptimi po tregojmë, si më thënë, jemi çik të një anshëm në një farë kuptimi, domethënë, në këtë kuptim, po që të bësh një dokumentar të mirë, unë besoj që duhet të jesh një anshëm. Nuk i shpëton dot, domethënë, je ti që tregon historinë ose është këndvështrimi jot që ti e jep domethënë aty. Elton, unë uroj sukses dhe të falenderoj që ke qenë i pranishëm në këtë studio. Faleminderit juve. Nderuar miq, do të shkëputim për pak çaste, do të shkojmë në publicitet. Të nderuar teleshikues të televizionit Channel 1, kjo ka qenë gjithçka e përgatitur dhe për filmin amerikan The Blind Side, e do të rishiheni sërish javën e ardhshme në po të njëjtën orë. Deri atëherë, miru takofshim.